fatke si ishtë kasot, jo pak, në botë po flasë. Njerës që moralin e linë gjë në fundit. Njerës që ndoshta e kanë shitur gjithë moralin për t'jetuar, për t'fituar në një pasuri, i ka i është larguar turpin në gjitha dimensionet, i madhi zotë do njerëzit e moralës. Pra nda, i bëjë thire kujdo që nga të gjionë dhe trime dhe trejave, më su mashtroni nga trendi i kohës. Por, vlerësojeni moralin, që se cili i prej nesh, që merë leksionin e gjumas, le të shtojmë nga dituria, le të shtojmë nga veprat e mira, le të shtojmë nga njerëzillëku, le të shtojmë nga sjellja, le të shtojmë nga morali, le të shtojmë gjërat dobishme, sepse pashat madhin Zot, këto janë gjërat që e nderojnë njeriu në këtë botë, dhe këto janë gjërat që e nderojnë njeriu në botën tjetër. Unë e kuptoj, jam i vetëdijshëm dhe jam i qartë, që ti ajo që dëgjon këtu, nuk të konvenon me javën tënde. Jam i sakt, jam i qartë, e kuptoj, që ajo që ti e dëgjon të begatoft i madhi Zot në këtë gjumë, ti nuk e ke rrezatim dhe t'javës nga faktorë të tjerë. Ti nuk ta ushqen këtë që unë po them gjuma e gjithë shoqëria, apo komponentet e rëndësishëm. Ty ka 33-ja që të thënë ishem gjami që nge mbrapa akoma, do vazhdosh me moral, do të vazhdosh me sjelljet mirë, do të vazhdosh mos t'jesh ajdut, do të vazhdosh mos t'pish drogon, do të vazhdosh që t'jesh në rrugë të mbarë, qa fitove gjithë do vdesim i ditë. Nga këto teoritë e 97-ës. Unë e di që nuk të konvenon ajo që them unë, po ngulit e fort për shpirtin tënd, për zemrën tënde, sepse ajo që dëgjon gjatë javës nuk e ndryshon atë që do ndodhi me ne pas vdekjes. Ajo që ti e dëgjon jashtë kësaj ligjërimi për të bërë mirë dhe për të bërë njëri i mirë dhe për të bërë njëri i dishëm dhe i avancuar dhe i moralshëm dhe i sjellshëm dhe fisnik dhe punë mirë dhe dinjitos dhe familjar dhe tritësh mirë dhe ti jesh aty në nivelet që kërkon të jetë njeriu, se njeriu nuk është kafshë, është njeri, ti nuk të konvenon, po kjo realiteti nuk e ndryshon. Kjo do ndodhi, bëm ne mirë apo keq, kjo do të na gjej neve në këtë botë dhe mbasi t'japim shpirt.